proces. Nëse tani do të ulëshim ne në këtë tavolinë dhe të ftojmë gjitha grupet punuese që janë duke punu, atëherë do të flasim shumë më gjerë. Po e them një gjë, këta që po na ftojnë në përgjithësi, vetëm një pyetje ju kisha shtruar, po pse na lat kaq shumë punë? A nuk që e mundur që spaku njëra të përfundonte? Spaku ai pilot projekti i Sishit ku 6 milionë euro keq përdoren, kur kush nuk dha përgjithësi, sot të dinim na se çfarë ndodhi me atë Sishin. Çfarë ndodhi? Nuk ka ndodhur tani, zonja. Ka ndodhur, nuk po. Sepse jo vetëm për këtë fush, pra narrativave të vendosës që nuk është punuar asgjë, nuk është bërë asgjë në këto, sigur ju po e lini përshypjen gjithmonë.